Në një intervistë për Adrianet, ish kreu i Selis Blu në qytetin bregdetar, Osman Stafa, analizon arsyet pse Bashkimi Evropian nuk i çeli dritën jeshile Shqipërisë për nisjen e procesit të negociatave. Zoti Stafa vlerëson se vendimi është pasojë e papërgjegjshmërisë së klasës politike, e cila ka përgatitur këtë deri në detaje. Është një jo përgatitur në detaje nga establishmenti politik prej kohësh. Mja thotë shikoj me mënyrën e menaxhimit të këtyre negociatave, sepse negociatat janë proces. Ne duhet kuptojmë fare qartë që Europa është një institucion, dhe vetë negociatat janë një institucion brenda këtit procesi. Pala shqiptare ka qenë totalisht e papërgjegjshme. Vendimi i Bashkimit Evropian i kushtëzuar nga kryeministri francez Macron nuk ka lidhje me qytetarët shqiptar, sqaron zoti Stafa, por është një ndëshkim për klasën politike në vend. Për hir të vërtetës, Europa po kalon momente saj të vështira, për hir të vërtetës. Brexit kuptohet që ka pasojat e tij. Ekonomia, sepse globalizmi, Europa është e papërgatitur siç duhet në trendin e ri në cilën është futur rendjeri shoqëror. Globalizmi është i ardhshëm. Ekonomia kineze, ekonomia ruse e cilë po rrimë këmbët, ndryshimi modelit të menaxhimit politik bërjes apo të leadershipit të Amerikës në raport me të tjerët, janë disa probleme. Pastaj vetë Ballkani është një histori problemesh, nësa joja e Francës, cilë ishte vendimarse për një jo ndaj Shqipërisë, pamërësisht dhimbje që unë mund të prezentoj si qytetarë, është një jo e merituar. A që papjekur është politika shqiptare, sa që vetë kryeministri, apo, si them, zëdhëndësat, sepse unë ministri jashtë, apo ministri në komanduar, apo zëvendës ministri si e trajton në një djalosh, që akoma është në adoleshens, këndon, si një bilbil i qartur, duke ngritur retorika dhe problematika kundra Francës. Kur për hirë të vërtetës, joja franceze është jo e problematiko që prezanton sot realiteti shqiptarë, demokracia shqiptare. Demokracia shqiptarë për hirë të vërtetës sot është një demokracia funksionale. Ekonomia shqiptarë për hirë të vërtetës është një ekonomi në ngërç. Jeto shoqora politike dhe sociale qytetarëve shqiptarë është vërtet një fjalë në depresion. Institucionet shqiptare kanë mangësi të theksuara. Pra, çfarë është sistemi në tërsi? Pra, janë dhe gjithë këto element që ne përmendëm, kur të gjithë këto element kanë problematika, do thotë një që klasa politike, me shumë qartësi, e ka organizuar djerën detaje, sa që dje thua që ishte një ditëzije dje është për establishmentin e vjetër politik, jo për qytetarë shqiptarë. Qytetarë shqiptarë duhet dinë diçka, jo e franceze s'ka lidhë me qytetarë shqiptarë, jo e franceze ka lidhë me problematikat, është të vërtet, një ndër problemet të ngritë emigracioni. Emigracioni është një proces nuk ka lindur sot. Nuk është një proces i prodhuar nga shqiptarët. Është një proces që në përgjithësi Europa ka të domosdoshme dhe nevojshme, sepse ne dimë shumë mirë që aktualisht fuqia punëtore evropiane ose shtetet kryesore që janë makinaria e ekonomisë evropiane kanë problematika. Qoftë Gjermania, qoftë Franca, për sa i përket jo vetëm kualifikimit të fuqisë punëtore, por dhe energjive të reja. Dhe ngjarjet që ishin, pra që kanë 5 vjet në Shqipëri etj., apo problematikat me Ballkanin, largimi i të rinjve shqiptarë, është pjesë, pra nuk është një ngjarje e prodhuar sot, dhe nuk ishte një ndeshkim për të sotshme. Ishte një ndeshkim dhe një mësim, sepse kemi 30 të cilat bojmë një hap para dhe dy pasi. Opozitari Stafa sjell në vëmendje zgjedhjet parlamentare të kryera pak ditë më parë në Kosovë, si një model për të ndjekur nga politikanët shqiptarë. Një urim të jashtëzakonshëm qytetarëve të Kosovës, politikës së Kosovës, që në përmjet votës i dhanë një domosdoshmëri ndryshimi. Unë nuk jam një optimist i jashtëzakonshëm se çfarë do të prodhoi politika e Albin Kurtit, por unë jam një realist. Pra, ajo që ka ndodhur në Kosovë për sa i përket procesit, ishte një proces model për mënyrën e organizimit dhe të bërë së zgjedhjet të lira të ndershme. Nëse do të kishte përgjegjshmëri, kjo do të reflektohej në bashkëpunimin midis partive politike, që do duhej të kishin ndërtuar një strategji në emër të integrimit të vendit, pasi populli shqiptar ka qenë dhe mbetet faktor stabilizimi në Ballkan, thotë zoti Stafa. Sepse nëse klasa politike shqiptare do të ishte e përgjegjshme,
që në momentin, pra kur Bashkimi Evropian vendosi disa kushte, sepse është e katërta herë në një kohë shumë të shkurtër që thuhet jo Shqipërisë. Kjo një klasë politike e cilë shërben qytetarët të saj, mblidhet dhe vendos një pakt, ndërton një strategji. Në intervistat e më pashme në shpesherë kemi diskutuar bashkërisht që ej, Shqipërisi mungon një pakt kombëtar për të përcaktuar pra interesat makro të soqmet, të nesmet dhe të qenë perspektivë. Sepse për hirë të vërtetës, kur hynë një betej, ndërtohet një skenar, një strategji i forcave të tuaja, ku janë pikët e forta, ku janë pikët e dobta. Shqiptarët kanë mundësi shumë nëse politika shqiptare ose spektri politik është i bashkuar për të vendosur disa pika si kushte. Ashtu si Europa në vendosë si kushte, ne mund të kishim luajtur në kohezion, pra shumë kohë më përpar, me disa pika, sepse çështja kombëtare për hir të vërtetës është një njollë e errët dhe turpit e Europës, nuk është produkt shqiptar. Ne jemi viktima të çështë të kësaj historie që sot i vet një komb, që pra në mes të Ballkanit, kemi të sobzuar në 5 shtete. Kjo është produkt i skenarëve historik të Europës, por klasa politike duhet kishte luajtur, sepse shqiptar për hir të vërtetës, unë në këtë rast përgjoj jo klasën politike, por përgjoj qytetarë shqiptar të kombin mbar, të cilët kanë qenë të vetë përmbajtur, pa mërësish nga padrejtësit, dhe kemi qenë një faktor stabilizimi në Balkan. Përgjithësi kryesor i kësaj situate, sipas përfaqësuesit të opozitës, është Edi Rama, duke argumentuar me mungesën e investimeve në vend nga faktori ndërkombëtar. Përgjithësi e kryesor është Edi Ramës. Edi Rama, prej kohësh, ka të rëguar pa përgjithshmërinë e tij në marrëdhënie me qytetarë shqiptar, në marrëdhënie me faktorin ndërkombëtar. Nuk do merrem as pak me stilin e veshjeve të tij. Është çështje stilistësh dhe çështje shijesh të individit. Por unë kam parasysh mënyrën si është prezantuar problematika shqiptare. Interesat si janë mbrojtur interesat shqiptare, si janë parashtruar interesat shqiptare. Po të shikosh në takimet zyrtare të samiteve të ndryshme, ne do të kemi një dallesë të jashtëzakonshme. Dhe kjo tregon pa përgjeshmërin e njëriju të cilë sot përfajson është shqiptarët, sepse pala shqiptarët po thuse në çdo takim, në për samite, ku samitet në vedete përvese janë takime shumë të rëndësishme vendim marje, por janë dhe qelje fondesh, shërbimesh për qytetarët. Një afton të marim dy samite të fundit të qotë Berlinit apo të Austris, ku pala shqiptarët po thuse nuk ka marë asë një investim nga faktori ndërkombëtar. Po pala serbe, apo të fqinjve tanë, sepse ishte një samit për Balkanin, kanë marrë të paktën në 10, apo 20, apo 30 fishin, e që ka marrë për pala shqiptare. Në gjithë kohezionit ti prej 6 vit, 7 vitesh që është si kryeministër, në samitet të ndryshme, që ju kanë përkushtuar Balkanit, ju ka miratuar një projekt, e cili është projekt për vijën bregdetare, dhe asni mundësi tjetër financimi. Kjo çfarë do thotë? Kjo thotë pra që qoftë kryeministri, i cili ka menaxhuar marrëdhëniet qytetarëve shqiptar apo të shtetit shqiptar me perëndimin, ka qenë i pabesueshëm. Pra e cilësohet jo vetëm nga veshja, por ai veshje pas ka pasur shumë të mirë në raport me mënyrën si ka menaxhuar marrëdhëniet e qytetarëve shqiptar përballë Europës. Në të njëjtën kohë, zoti Stafa nuk përjashton nga përgjithësia as opozitën, e cila nuk duhet të kishte lejuar krijimin e kësaj klime të udhëhequr nga mosbesimi. Edhe opozita ka përgjithësinë e saj, sepse opozita nuk duhet të kishte lejuar Edvin Krystaq Ramën, pra kryeministrin e Shqipërisë, ta çonte me fjalë problematikën e qytetarëve shqiptar, e shtetit shqiptar deri në këtë pikë. Kjo është një pikë mosbesimi. Ndoshta në rrjetet sociale kanë pasur humoret. Por përgjegjësia e asaj joje do të ketë efektet e saj shumë shpejt. Përgjegjësia e saj joje do të ketë efektet, por kjo jo kujt e shërben? Dhe efektet dhe pasojat që do të ketë kjo jo, i shërben kësaj klasa politike. Sepse nëse opozita të kishte qenë e organizuar, pra e hapur, të kishte prezentuar para qytetarëve shqiptar jo programin në përsalla të mbyllura, por dërë më dërë të qytetarë shqiptar, do t'i kështë rikëthyre besushmërinë qytetarëve shqiptarë. Në ku jemi sot? Pra sot jemi që
ne kemi çdo ditë në qarkullim, e kuptojmë që dhe qarkullimi I makinëve ka rënë. Pse? Sepse shumë të rinj, familjar, intelektual, zanaçi dhe profesionista janë larguar nga Shqipëria. Kjo është plagë e shoqërisë shqiptare. Po është një plagë ku klasa politike është përgjegjëse, pozita dhe opozita. Demokrati Durstak e titëron rilindjen si një sekt që përpiqet ta largojë vëmendjen nga kriza aktuale në Shqipëri. Kam afërsisht 7 vjet që kam qenë shumë agresiv në raport me këtë klasë politike, ose më saktë me sektin e rilindjes. Unë e quaj sekt. Kjo nuk është Partia Socialiste. Kjo është një sekt I rilindjes. Ndoshta sot kemi shumë kohë të hyjmë që janë sektet, si ndërtohen dhe si funksionojnë. Ne sot faktikisht po e përjetojmë me njërë si funksionon një sekt, I cili nuk përfaqëson asgjë për hir të vërtetës në raport me çfarë janë vlerat e të majtës. Por 30 qershor çfarë prodhoi 30 qershor ishte thjesht një datë, se më duket se kishim edhe 13 tetorin. Problemi është që si pra, pas 30 vjetësh si shkuam te ky 30 qershor? Pas 30 vjetësh si shkuam në shkurt që e djatha dorëzoi mandatet? Sepse problematikat e klasës politike shqiptare. Në mandatin e parë, pra ku erdhi e majta në pushtet, shumë deputet ishin me rekorde kriminale. Në atë kohë kam qenë kryetari Partisë Demokratike të Përdursit dhe shpeshherë në takimet që kishim me drejtuesit, me grupet parlamentare, me kolegët, kam qenë I mendimit që denoncimi nuk mjafton. Sepse kur ne kemi përballë një klasë politike në pushtet e cila shqetësimet, problematikat, pra nuk I merë parasysh, nuk reagon, vetëm në përmjet fjales dhe denoncimit, kur institucionet janë të mpira, por vetëm kur u dytëron dhe faktorin nërkomtar të këthen të vëmendjen nga një problematik, atëherë duhet të vepronte e qeveria për të larguar një depotet të inkriminuar, etjere. Edhe unë kam qenë që në atë kohë, pra për veprime jo ekstreme, jo të dhunshme, por për veprime institucionale, nëse një klasë politike, sidomos opozita, cile ka përgjegjësinë për të ngjallur shpresën, përballë një besueshmërie të partisë në pushtet, do të ishte shumë më tepër aktive, jo vetëm në kuadrin e fjalëve. Pastaj, do të kemi parasysh diçka, për të fituar qytetarë shqiptarë, është e vërtetë që ndoshta, nuk janë shumë të pasur sot, nga paftësia, apo nga pangoptësia e klasës politike në tërsi. Por, gjatë këtyre 30 vjetëve, kanë kuptuar mënyrën se si funksionon. Dhe arsyeja mos besueshmërisë ndaj klasës politike është sepse këto kanë prishur ose kanë shkelur me dy këmbë kontratën me qytetarin, me votuesin. Ndaj dhe sot kemi një mos besueshmëri të tillë. Më shpeshherë me miqtë e mi dhe me bashkëpunëtorët e mi, sepse për hir të vërtetës ndoshta nuk kam qenë dakord me mënyrën e të bërit opozit nga Zoti Basha, por në mënyrë kategorike, sepse qenia ime është I përket të djathës Partisë Demokratike, ka marrë pjesë në çdo protest, por nuk ka marrë pjesë në asnjë protest kur ne protestuesit ishim përballë kryeministrisë dhe në orë të vona u devijonte dhe shkoshin tek parlamenti. Kur në parlament nuk ishin as parlamentarët, dhe ishin thjesht llamarinat mbrojtëse të institucionit dhe rojat. Problemi I opozitës apo I shqiptarëve sot nuk është godina, as llamarina dhe as rojat. Pra këto janë, si themon ty, lodhje për të, si them, për të prodhuar një ngjarje që pastaj rrjetet sociale nuk u merrnin me pjesëmarrjen me ato çfarë u prezantonte, me problematikët, por meshen sepse u thyë një lamarin, u gjujtë me fishek zjarre, apo, dhe ku meshen me gjurë të vogla, ne largohemi nga thelbi, kjo është problem. Por kjo është aftësi e klasës politike, e kësa e klasë, e cile për hirtë vërtetës, ka marrë një grusht, ty grusht, është drejt për drejt për klasën politike në tërsi. Këtu nuk ka të fituar, asë pozita dhe asë opozita. I ndoshkuar I kryesor është Edvin Kristaq Rama, kryeminist I shqiptarëve. Por jo më pak, e tërë klasa politike.
Vetvrasja e demokracisë është për zotin Stafa 30 qershori. Në Durrës nuk ka të zgjedhur, vlerëson përfaqësuesi opozitar, por të emëruar. Ndërsa debatin e zhvilluar në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, ai e lidh me përplasjen e interesave midis përfaqësuesve të të njëjtit spektër politik. Për të vlerësuar të qeverisjen e kryetarit të bashkisë, mjaftoft të marrim të bëjmë një analizë shumë të shkurtër të 30 qershorit. 30 qershori është një vetvrasje e demokracisë shqiptare. Përgjegjësi kryesor është Edvin Krista Qerama. Ndaj dhe ai lloj 30 qershor nuk do të prodhonte dot një kryetare bashkie apo një menaxhere apo një qytetare të parë të qytetit, ndryshe. Kam informacion të detajuar për këto, çka ndodhur faktikisht në këto 3 mbledhje. Nuk kam reaguar në rrjetet sociale, sepse kam dashur të shoh diçka për te i kësaj. Në analizën time të parë janë përplasje interesash, qytetarët të dursak të mos shqetësohen fare, sepse ato nuk zihen dhe nuk debatojnë për interesat e qytetarëve, ato debatojnë sepse kanë filluar të cënohen interesat e klanit që ishte me grupin e ri që do të ndërtoj kryetarja e Red Bashkisë. Pra, klani i Dakos po përplasë dhe po mbron, sepse për hirë të vërtetës, zonja është thjesht një e emruar, nuk është e zgjedhur. Të zgjidhësh është një përgjegjësi e jashtëzakonshme. Shumë pak njerëz kanë provuar çfarë do thotë zgjedhje, sepse duke u zgjedhur nëpërmjet një procesi, rritet përgjegjshmëria. Ajo është thjesht një e emruar përballë një kontrate, ku ajo ka tentuar të devijojë nga shinat e kontratës, sepse kontrata është e pashkruar, e imponuar nga grupet e interesit, të cilët duhet të spostojnë njëri tjetrin, edhe ndodh këtë rezultati. Unë dimrin, pra shoh një dimër të gjatë, për mënyrën e menaxhimit të pushtetit vendor në Durrës. Nuk them dimrin si stin, por them dimrin si një kohë menaxhimi të pushtetit. Të menaxhosh është vlerë, është përgjegjësi. Unë këtu nuk shoh as përgjegjësi, as përgjegjshmëri, as vlera. Thjesht janë disa njerëz të përzgjedhur, të përulur dhe në ekstrem për t'i shërbyer liderit, dhe kemi këtë lloj rezultati. Reforma zgjedhore mbetet sembra e Akilit në këndvështrimin e ish-kreu të Partisë Demokratike Durrës, pasi zgjedhjet e 2017-s treguan se mund të qeverisësh pa program duke mos i dhënë frymarrje demokracisë. Në 2014-ën qytetarët shqiptar u gjendën përballë një skenari të majtës për ndarjen administrative. Në atë kohë kemi diskutuar shpeshherë që kjo ndarje ishte një ndarje e pastër, klasike, politike në shërbim të majtës. Partia Demokratike në atë kohë e bojkotoi si proces. Ja ku kemi sot rezultatin se çfarë prodhoi ai lloj bojkoti. Si ka mundësi mi fjalë që gjithmonë në limitet e fund, klasa politike zgjohet dhe kërkon reformën zgjedhore. Dhe a e dini pse? Sepse kur vin momentet e fundit është si puna e minutave shtesë kur jep një arbitër në një ndeshje futbolli. Kur kanë ndeshje të trukuara. Pra thjesht tojnë ato 5 minutat e fundit të cilët duan të trukojnë. Që të dy liderat apo të tre liderat duan të mbajnë pronën e tyre personale. Arsye që Shqipëria dhe Shqiptarët janë në këtë gjendje. Arsye mi fjalë që ky breziri i mrekullueshëm po mrekullon Europën me aftësitë, me bukurinë dhe me talentat e tyre. Largon nga Shqipëria, di pse është? Sepse kjo klasë politike nuk i ka dhënë frymarrje. Nuk i ka dhënë frymarrje demokracisë së brendshme, brenda sistemit. Sepse siç ke partinë sot, do të menaxhosh pushtetin nesër. Në moment që ti mbyll, sepse hapja e një subjekti politik nuk është që ti duhet hapësh dyrët e dritaret. Dyrët e dritaret, anvisat i hapin për të ajrosur. Por në qoftë se ti hap vetëm dyrët e dritaret dhe ke mbyllur portën kryesore për të mirëpritur prurit të reja. Pastaj ne akoma nuk shqiptarët nuk kanë prezantuar me një program. A e dini ju që e majta në 2017-ën nuk ka patur program elektoral fare? Por kemi patur vetëm një dajre edhe një tepsi? Dhe kjo është rezultati pa përgjegjshmërisë. Dhe nëse nuk di sa është koha dhe limiti juaj, unë do t'i themi fjalë që kjo është një grusht dhe një shuplak për Edi Ramën, por absolutisht dhe për Lulzim Bashën.
kryetari opozitës së bashkuar urgjentisht duhet të ridimensionoj marrëdhëniet me qytetarët shqiptar, me të forcat e djatha, me energjitë e reja, me qytetarët që janë kundër këtij sistemi, për të larguar sa më shpejt këtë menaxhim të pushtetit. Ky menaxhim pushteti sot ka ndryshuar shinat e sistemit që ka ndryshuar në vitin 1990. Për hir të vërtetës, Shqipëria sot nuk është as pak demokraci. Shqiptarët e kanë vështirë për të caktuar çfarë sistemi jetojmë ne sot. Është një hibrid ku ka brenda diktaturën, ka brenda krimin, ka brenda mafian, është një gëshetim interesash dhe oligarkinë. Ne mjafton të analizojmë ngjarjet e fundit për prishjet, për tendrat etj. Dhe kuptojmë se ku jemi. Tendra abuziv, korruptiv, pa fund të frikshëm në përmasa, që në Europë me aq tendra ndërtohen katërfishi i rrugëve, dhe në Shqipëri grabitet, dhe në tendra që dhunohen qytetarë shqiptarë. Në mes të natës, një familje në nevoj, gdhihet ose zgjohet në hundën e eskavatorit. Nuk mjafton të kundërshtosh. Nëse sistemi, mi fjalë, është devijuar nga shina e tij demokratike dhe përballja është meritë dhe vlerë. Por ato njerëz, ato burra, gra, të cilët sot kanë në dorë fatet e shqiptarëve, një pjesë dërmuese, thjesht janë shërbëtorë të atyre që i kanë përzgjedhur. Këto janë problematikat që ka prodhuar ky model dhe e kushtetuhet e 2008-s. Sepse ne do të dimë për të ardhur tek një pasoj, do të dimë dhe shkaqet. Dhe shkaqet nuk janë të lindur atje me jonë franceze, të Danimarkës po të Hollandës. Dhe ciceronkat e Ramës kanë filluar tash të shajnë në modelin francez, modelin holandez dhe modelin danez. Dhe për një kujtesë fare të shkurtër, nëse kanë një kombë në Europë që prodhon energji dhe përballi apo revolucione, janë francezët. Ne do dim kush janë holandezët, eksplorues pa fund. Ne dim kush janë danezët, vikingët e famshëm. Kështu që aty ku është gabimet dhe përgjësia jonë, ne duhet themi, ej, pasaj klasa politike për mu që dje, ka vdekur si klasa politike. Urojmë i fjallë të kenë forës dhe energji që unë se besoj, të prodhim diçka ndryshe. Ose, shqiptarët do të largohen të gjithë, dhe nuk e dim kush do vinë në Shqipëri. Do të ngelin këto njerëz që nuk dinë se çfarë të grabisin. Nëse këto do të frenojnë eksodin e qytetarëve shqiptar, do ta frenojnë sepse kanë hallse ju hikin personat se cilët i grabisin. Ju hikin në si themon ty shtrati i mbjetesës. Demokrati Dursak shprehet se do të mbetet një zë i fuqishëm opozitar, duke përfaqësuar dhe duke udhëhequr nga interesat e qytetarëve shqiptar.